Për shkak të festave të fundvitit, procesi i negociatave për çështjen e emrit do të pauzojë përkohësisht, thot shefi i diplomacisë Nikola Dimitrov. Por nga mesi janarit pritet realizimi i ritmit më të shpejtë të negociatave për të cilat fliste ndërmjetësuesi Nimic javën e kaluar. Dimitrov e përsëriti qëndrimin e njëjtë të qeverisë se Maqedonia në vitin 2018 ka mundësi të largojë pengesat në rrugën eurointegruese. Postavena e scenata është vendosur skena, procesi ka filluar, dinamika është vendosur, me gjithat nuk do të ketë diçka të re gjatë sezonit të festave. Dimitrov sot ishte një koqiri kolegu të ti nga Hungaria, Peter Siatro, vend i cili për më shumë se dy dekada është pjesë e NATO-s. Siatro theksoj se samiti aliancës nuk mund të paramendohet pa pikën e zgjerimit, në të cilën është e kyqur edhe Maqedonia. Ai është optimist se në shkurt Bashkimi Evropian do të precizoj datën e fillimit të negociatave me Maqedoninë. Ne kuptojmë se Maqedonia dhe populli Maqedonas deri më tani kanë bërë shumë për t'u integruar në BE dhe NATO. Andaj Hungaria mbetet mbështetësi më i zëshëm në përpjekjet për integrimin e Maqedonisë në Aleancë dhe Bashkimin Evropian. Tema takimit që do të mbahet sonte në Bruxelles mes 6 kryeministrave nga Ballkani Perëndimor, me shefen e diplomacisë evropiane Federica Mogherini dhe komisarin për zgjerim Johannes Hahn, do të jetë mbi atë se kush deri ku ka arritur në rrugën drejt integrimit. Maqedonia pritet të gjendet në strategjinë evropiane si një nga vendet që do të hyjnë në procesin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian bashkë me Serbinë dhe Malin e Zi, të cilat deri më tani janë më afër negociatave.